Kemi tash një shqyrtim të dytë po ashtu të projekt ligjit nderuar deputet, është ai për shëndetin riprodhues dhe fertilizimin e asistuar mjekësor. Të nderuar deputet, komisioni funksionale ka shqyrtuar këtë projekt ligj. Ka dhe amandamente, na ka rekomandu me miratu, Komisioni për Buxhet nuk e ka shqyrtuar si pas afatit me regulore, Komisioni për Legislacion ka vlerësuar se edhe projekt ligji dhe amandamentet janë pajtim me kushtetutën dhe me ligjin e zbatushëm, Komisioni për Integrim e Evropiane ka vlerësuar se projekt ligji dhe amandamentet nuk janë kundërshtim me legislacionin e BE-s, kurse Komisioni për të drejtat dhe interesat e komuniteteve të kthimit ka vlerësuar se projekt ligji dhe amandamentet nuk i cënojnë dhe nuk i prekin të drejta dhe interesat e komuniteteve. Po ja japim fjallën tash kryetarës së komisionit, e nderuara zonja Kolçaku, a mund ta prezentoni raportin? Komisioni për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale në bazë të neneve 21 dhe 76 të rregullores së punës së Kuvendit të Republikës së Kosovës në disa takime radhazi ka shqyrtuar projekt ligjin 08L212 për shëndetin riprodhues dhe fertilizimin asistuar mjekësor të propozuar nga qeveria dhe vendosi në mbledhjen e mbajtur me 23 janar 2024 vendosi që Kuvendi t'ia paraqes këtë raport. Pra, raportin e keni marrë besoj me kohë gjithë deputetës bashku me amandamentet e propozuara nga komisioni, pra ndaj ne si komisioni rekomandojmë seancës kuvendit që ta miratoj projekt ligji në fjallë së bashku me amandamentet e propozuara nga komisioni funksional. Mirë, por këtu janë 22 amandamente e prej tyre 22 janë të komisionit funksional, kurse 20 të tjera i ka propozuar deputeti Visar Korenica. Kush është për amandamentin 3 të komisionit funksional? Kush është kundër amandamentit 3 të komisionit funksional? Kush abstenon për amandamentin 3 të komisionit funksional? Ky amandament i 3 i mori 54 vota për, 2 deputet ishin kundër, 6 deputet abstenuan, kështu që konstatoj që miratohet. Miratohet amandamenti 3, sepse kuorum kishim, po i bie që 62 deputet morën pjesë në votim. Tash dalim te amandamenti 4, është i Visar Korenicës, i deputetit e ka propozuar, por nuk e ka marrë për krahen e komisionit funksional. E qesim në votim amandamentin 4 të propozuar nga deputeti Korenica. Më lejoni të them që ky ligj ka prodhuar një debat të gjerë në shoqërinë tonë dhe është jashtëzakonisht problematik nëse kalohet kështu si është propozuar në kuvend, sepse këtu drejt për drejt cënohet institucioni i familjes edhe i martesës, dhe u jepet të drejt individeve të planifikojnë familje duke përjashtu rëndësin që e ka institucioni i familjes. Pra te amandamentit të cilën ne kemi propozu, pra në bastë të nenit 76, paragrafi 3 të regulorës e kuvendit Kosovës, për Komisionin për Shëndetësi dhe Mjedicjene Sociale, kemi propozu amandamente për proglizin 08L212 për këtë shëndet, pra, për shëndet riprodhues dhe fertilizim të asistuar, ku teneni 3, paragrafi 9-10 dhe paragrafi 14, duhet të fshien në tërsi, sepse po flasim të dhurimi i qelizave riprodhuese për aplikim të njerëzit që nuk kufizohet të qifti, por i jepet hapësirë edhe individit. Më parë, në verzionin e parë, ka qenë e propozuar gruaja e pamartuar të ketë drejt të pranoj
qeliza për riprodhim, tash t'i jepet mundësi individit që edhe gjinisë mashkullore. Po, kjo jep më shumë konotacion apo më shumë problematik, po zgjerohet problemi edhe më tej, sepse individ mund të jenë edhe të gjinisë së njëjtë, jo vetëm gjinisë së kundërt. Po zgjerohet problemi para prej versionit fillestar. Dhe te neni 3, paragrafi 11, kërkojmë që të bëhet ky ndryshim. E drejta riprodhuese t'i takoj çiftit që të vendosin lirshëm dhe me përgjegjësi nëse duan të kenë fëmijë, për numrin, shpeshtin dhe kohën në të cilën ata duan të kenë fëmijë, të drejtën që të kenë qasje në informata, edukim, komunikim dhe mjetet të cilat duhet ju mundsojnë atyre që vendimet të jenë të mbështetura në evidencë. Pra, jo t'jepet e drejta edhe individit, po të përcaktohet të e drejta tek çifti. Tash, nuk e dia duhet të vazhdoj edhe të paragrafe tjera, sepse kemi më shumë amandamente, por nëse duhet të ndalem këtu... Jo, ju lutem, unë do t'ju thras për secilin amandament veçanërisht, nëse keni nevoj me arsye tu. Po. Mirë. Një deputet qëllimshëm nga mazhoranca nuk po voton për ta pamundësuar fare ligjin që të mos procedohet. E provojmë edhe herën e tretë dhe pastaj e lëm këtu në këtë urna. S'kam nevojë me ta përmendem, pse që s'kam nevojë me ta përmendem. Kjo është për me kuptu teknikisht pse s'po ndodh. Jo, deputetet e kanë shpjegu se cili pozicionin e vetë s'kemi nevojë mi gjyku fare. Këtu jenë përcaktime që është lira, që është dojnë deputetet. Teknikisht pëse njëherë, pëse s'po mund të votujme dhe pëse jemi në 60 është kjo. Tash e provojme dhe herën 3 dhe nëse nuk funksionojnë e lëmë këtu. Nuk ka asë gjëtë veçantë. Në ka ndodhë plët herë. Të nderuar deputet përgatitoni për votim, ulëni, mirë. Çështja është pra te amandamenti 4 mbetëm i propozuar nga deputeti Korenica. Kush është për amandamentin 4? Mirë, po besoj që i keni regjistruar votat për. Kush është kundër amandamentit të deputetit Korenica? Po besoj që i keni marrë votat, apo? Mirë. Tash janë votat abstenuese. Kush abstenon? Dëmbëdhjetë për, 32 deputet kunder, 14 abstenime, 50 deputet krejt që morin pjesë, 3 herë konsumuam votimin, kështu që janë plotësuar kushtet për me kalum pikën tjetër. Kjo pikë do t'i mbetet një seancë tashme, kur do që organizohet një seancë tjetër edhe për fshijet kjo pikë në votim.